Përshëndetje, drejt për së drejti në Ora News do t'i referohemi një zhvillimi të fundit. Bëhet fjalë për një zjarr i cili ra në një pikë të mbushjes bombulave të gazit në qendër të kryeqytetit, në rrugën Myslymshyri. Në fakt ka pasur ndërhyrje në kohë nga zjarri fiksit dhe mëtej zjarri është shuar në kohë, por për mëtej për holësi në lidhje me këtë ngjarje do të kem në lidhje gazetarin Besar Baraktaraj. Besar, të përshëndes, a ka një njoftim paraprak në lidhje me shkaqet e këtij zjarri? Në fakt, gjithë ngjarja ka ndodhur nga pakujdesia, ku një prej punëtorëve ka qenë duke mbushur një prej bombulave të gazit dhe si pasojë e rrjedhjes që është shkaktuar dhe eksplozionit ka shkaktuar më pas zjarrin dhe tek bombulat e tjera që ndodhen në një pikë që tregtohet gazi. Ngjarja në fakt e ka ndodhur pak momente më parë, por fatmirësisht është bërë ndërhyrja në kohë nga ana e zjarrfikësve, të cilët kanë bërë të mundur shuarjen e flagëve, ndërkohë në vendngjarje kanë mbritur dhe policia për të nisur hetimet lidhur me këtë ngjarje. Fatmirësisht, si pasojë e këtij shpërthimi dhe këtij zjarri nuk ka të lënduar në njerëz, ka vetëm dëme materiale, ndërkohë po hetohet lidhur me shkaqjet të tjera lidhur me këtë ngjarje që në fakt ka shkaktuar panik tek qytetarët e zonës, pasi në zonën ku ndodhet dhe karburanti, ndodhen banesa, ndodhen apartamente, ndodhen dhe biznese, po ashtu është një zonë që frekuentohet shumë dhe për këtë arsye ngjarja kanë gjallur panik tek qytetarët e cilët kanë qenë në këtë zonë. Fatmirësisht, nga ndërhyrja e zjarrfikësve është bërë e mundur shuarja e flagëve dhe për këtë arsye aktualisht situata është në kontroll dhe po vijojnë hetimet për këtë ngjarje. Në fakt, Besar, ky nuk është rasti i vetëm, pra nuk është një rast i izoluar, përveç faktit që këto pikat mbushjes bombulave të gazit janë në zona me popullsi mjaft të dendur në kryeqytet. Nga ana tjetër, çfarë problemi ndodh që ndodhi në mënyrë të vazhdueshme incidente? Ka punonjës të cilët nuk janë të trajnuar mirë, apo pajisjet me cilat zhvillohet mbushja e gazit janë të amortizuara? Në fakt, ashtu si që e deklarove dhe ti, nuk është rasti i parë që ndodhë në kryeqytet dhe jo vetëm, ku pak kohë më parë në zonën e kombinatit ka pasur një shpërthim tjetër të fuqishëm, madje me përmasa më të mëdha se ngjarja e sotme, ku fatmirësisht dhe në atë shpërthim ka patur vetëm dëme materiale. Ishte një incident nga ana e një motoristi i cili sapo afrua në afërsi të karburantit dhe humbi kontrollin dhe më pas motori u përplas me pistoletin e mbushjes së gazit. Për këtë arsye kishim dhe një shpërthim për masa më të mëdha se ngjarja e sotme. Në fakt, rastet e tjera ka patur dhe në zonat e tjera të kryeqytetit, ku paktën edhe nga ekspertët dhe teknikët në një ndër shkaqet kryesore janë probleme teknike dhe amortizimi i bombulave të gazit, por dhe pajisjeve të teknike që ata përdorin për mbushjen dhe për riparimin apo zëvendësimin e tyre. Këto janë disa në fakt nga shkaqet, por her pas here dhe nga inspektorati industrial ka patur ndërhyrje, por rastet të tilla nuk janë shmangur dhe nuk janë parandaluar deri në këto momente. Mbase nga ana e ekspertëve, duhet një ndërhyrje dhe një kontroll më i thelluar të paktën për pikat e mbushjes së gazit. E qartë, Besar, të falenderoj për momentin, për gjitha ahullësit e përcjella drejt për drejt në Ora News në lidhje me këtë shpërthim në rrugën Myslymshyri, në një pikë të mbushjes të bombulave të gazit, ku mësuam se ka qenë pa kujdesia, të paktën sipas verifikimeve të para, ajo që ka sjell edhe shpërthimin, por fatmirësisht ndërhyrja në kohë e zjarrfikësve ka bërë të mundur që gjithçka të përfundojë shpejt dhe pa pasoja.